përderi sa BDI dëshiron që sa më shpejti jepet funda mullis dhe ngërshit politik që ka përfshirë vendin, Mendu Thaçi nuk përjashton mundësinë e tërheqjes së nënshkrimit nga marrëveshja e Prizhinës, pse 6 muaj më vonë ndryshon mendje kreu i PDSH-s. A do të ketë marrëveshje të re politike për ndryshim të datës së zgjedhjeve mes katërshes vendimarrëse? Cila është pesha reale e 2 nga 4 të barabartëve në proceset që duhet të nxjerrin vendin nga kriza? Kush pengon e kush ndihmon procesin? Sonte në Klik Plus, Abdilaqim Ademi dhe Orhan Ibrahimi, përballë Ymer Ismailit, Albert Musliut dhe Arben Ratkocerit. Na ndiqni.